Unë besoj që ne mlidhemi këtu për dhënë zgjidhje situatës, ose për dhënë një gjysëm tentative për zgjidhje, se sigurisht... Më tepër një përfim, Gjida, ka shumë zhurë. Ne japim opinione, E vetëmja unë... Nuk japim ne. Ne japim opinione. Jeni në drejt të jepni, të vazhdoni të jepni, brenda ndërgjegjes tuaj, deri në fund. Jeni dhe ju për të gjikuar për atë ndërgjegje, por nuk është kjo çështja sonte. Ajo që duhet japim është zgjidhje fakte dhe të ndajmë objektive nga subjektive. Juve mund mbani dhe kushdo si ju. Bëje ti. Juve dhe kushdo si ju. Atë po bëj. Atë po bëj dhe s'e kam ndërhyr asnjë moment. Edhe besoj që sa do ti bindesh njerëzit. Besojmë që po pra po. Sa i ke bindur gjë tani? Po pra po. I kam bindur unë njerëzit. E di. Pa asnjë dyshim. E di. Edhe e di ti shumë mirë. Ti dhe kushdo tjetër. I kam bindur njerëzit. Po ja pra. Dallohemi qartazi. Ka disa njerëz që dallohen qartazi edhe në peshë. Po mos e ke gabim. Edhe në influencë. Do ta them. Por, ajo që po ju them sot është, të ndajmë faktet nga jo faktet. Sot kemi fakte që janë përgjimet, dje kemi fakte që janë përgjimet, kemi fakte apo veprojnë institucionet, apo po përdoren institucionet. Ka që janë i popullit pra? Ka që është gjithë diskutimi. Mos vëj në votime. Dhe, të gjitha këto, vinë ke momenti logarizoni që është vota. Të gjitha këto vinë të momenti logarizoni që është vota. Nuk do ishte asë njëri nga ne këtu sot, në qofë se realisht logaridhënja e popullit që shfaqet tek vota do të ishte reale. Dhe ky është problemi që kanë shqiptarët. Ky është problemi. Të gjithë të tjerë do flisnin për gjëra të tjera. Në qofë se në këtë vend njerëzit do të mund të gjykonin të lirë dhe do të mund të shprehnin gjykimin e tyre të lirë, ne nuk do bënim këtë diskutim sot. Por e gjithë ky diskutim është që logaridhënja e fundit nuk mund të ndodhë në këtë vend, sepse pikërisht atje kur populli gjykon, ti në fakt ja merr gjykimin dhe e manipulon. Kaq është gjithë diskutimi.